u punsua dhe nuk arriti ta mbante vendin e punës. Ky është paragjykimi që i bëhet një njeriu që ndërpret marrëdhëniet e punës në një vend të caktuar, qoftë me kërkesën e tij, qoftë i detyruar nga punëdhënësi. Por fatkeqësisht, prapa këtij vendimi, llogaritet të ketë një kalvar vuajtjesh, sfidash e peripecish që punëtori është dashur t'i duroj, t'i ka përdi dhe të vazhdoj sërish, sepse ai dhe shumë familjar të ti varen nga paga që e pret në fund të muajit. Kjo në fakt quhet mobbing, apo dhunë psikologjike që ushtrohet permanent ndaj punëtorit, derisa ky i fundit arrin në një vetshkatrim të shëndetit psiqik, vetëm nga që i ka munguar guximi që t'i thotë jo shefit, atëherë kur është ndjeri keq përdorur dhe i mbi ngarkuar për te mundësive dhe asaj që është e paraparë në kontratën e punës. Psikologja Zana Miftari Reka, e cila tashmë disa vite ushtron profesionin e saj në qendrën persona në Gostivar, shprehet se gjatë punës me klient, shpesh kanë arritur në konkludimin se një gjendje tensionuar e shëndetit psikik vjen si pasojë një stresi të akumuluar i cili pëlcet në një moment të dytë, duke marrë për shkas një situatë tjetër që mbase nuk ka të bëjë me arsyen e vërtet, por me atë që fshihet ndoshta edhe në pjesën e pavetëdijshme të individit. E paprekshme, edhe nuk e di, kam dëgjuar të një rast i cili është paraqit për shkak mobbingut në punë. Siç e theka edhe më herët kur bisedojshim, mobbingu në punë vërehet vetëm duke i punu pasojat e tij. Domethënë, kur kemi klient këtu që na paraqiten, ne shohim se okay, gjithë ki stres, gjithë ki burnout ose si i themi djegje te ky person ka ndodhur për shkak kësaj dhe kësaj. Për shkak qoft asaj marrëdhënieve horizontale që ekzistojnë në punë, domethënë shef edhe më poshtë, ose marrëdhënieve vertikale mes kolegiale, diçka ndodhen që atë person e sjellin deri në djegje, në vend që të jetë përmbushje. Mobbingu nuk paraqitet, mendoj se është shumë evidente pse, është shumë e qartë, nga që se mjetet materiale varen prej atij vendit punës. Nëse dikush e paraqit në instanca shtetërore mobbingun, me automatizëm dihet se çka është pasoja e asaj paraqitje, ashtu që njerëzit vazhdojnë të heshtin. Po edhe ajo që është më interesant është se njerëzit edhe nuk janë fare të vetëdijshëm se janë në proces mobbingu. Mobbing quhet edhe nëse e obligon punëtorin që punon më gjatë se sa është orari i punës. Nëse nuk ka thjesht një analizë pune ku janë të cekura thjesht obligimet, se çfarë obligime ka njëri, derisa është punëtor, derisa është në marrëdhënie pune, kret janë këto sendet timta, sendet vogla që nesër sjellin deri në degenerim të shëndetit mendor tek personi. Pas mobbingut në punë dhe kthimit në shtëpi, vim tek shprehja. Nervozën e punës e nxjerr në shtëpi, në raport me anëtarët e tjerë të familjes. Dhe kjo po shkakton pasoja zinxhirore që shpesh kanë edhe epilog jo të mirë për familjen. Andaj, pa arritur situata këtu, psikologja Zana Miftari Reka apelon që të gjithë punëtorët t'i definojnë kufit e vetë që në momentin që hynë në një marrëdhënie pune, dhe çdo gjë që e llogarit si stërngarkes, qoftë presion nga kolegët për shkaqe banale, qoftë detyrim për punë jashtë orarit, qoftë nënçmim apo përbuzje, të mos e toleroj dhe ta denoncoj tek organet kompetente. Kjo pasi që asgjë nuk është më e rëndësishme se shëndeti juaj. Çdo vend pune i ka të duhet të ketë të drejtat e punëtorëve. Domethënë, çfarë të drejtash ka punëtori? Duhet në moment thjesht njeriu të punon me veten. Kur themi të punon me veten, sakt ta dihet këtë kufi. Zakonisht viktimat punës janë njerëzit të cilët nuk kanë kufi, nuk kanë kufi personal. Njerëzit që nuk mund të thuajnë jo. Domethënë kur ju jepet një obligim, edhe pse nuk është pjesë e obligimeve të tij të punës, edhe pse nuk ekziston në analizën e tij të punës, në analizën e vendit të punës, nuk mund të thotë jo, sepse ka thënë punëdhënësi, udhëheqësi, shefi, si të doni quajnë, ai ka thënë se kjo duhet bëhet. Mendoj se prej fillimit, nëse personi, prej momentit kur hynë në vendin e punës, i vendos ato barierat, i vendos ato kufit, se deri ku mundet të preket personaliteti ati, atëherë mendoj se puna do të shkon shumë mirë. Është më mirë të reagohet në mënyrë preventive se sa zgjidhet problemi. Po, nëse nuk reagohet në mënyrë preventive, ekziston zgjidhja, duhet kërkohet zgjidhja. Ndihma çdo herë ekziston, vetëm ndihma sa kërkohet.
sepse në Maqedoni është të sjell ligji për mbrojtje nga shqetësimet në vendin e punës, sot e kësaj dite të ralla apo të pakonsiderueshme janë rastet kur ato denoncohen. Sipas studimeve të fundit, më të prekur nga kjo dukuri devijante në shoqëri janë gratë. Pastaj të rinjtë që me aftësitë veta bëhen pengesë për kolektivin dhe përgjithsisht personat që e kërkojnë drejtësinë. Të gjithë sektorët llogaritet të jenë të prekur nga mobbingu, por në mënyrë të veçantë ndërtimtaria, hotelerit dhe sektori i shëndetësisë.